Silver. Opa. Ние тук имаме няколко прашания за тебе, бидейки редко ни доаѓа футболер на гости. Па, еве, првка започнам. Кога си бил помал, дали си сакал да идеш на училище, дали си сакал да учиш? Ама искрено отговори. Истина да ти отговорам, вниманието ми беше повише от футболот, него от школата. Но не застанав да научам. Ама повише тренирав него и научам. Овисар, унекам да си ето шкој на пршум активитете на тънјај танко, пор сви да име мој мада шкоха, по ти сике пасур ко то шкош ден на школ, дето тренуеш на тънјај танко, трегумато вертетан, а ти кан лешуар на татар сентарат? Те тен дрейтен, Рина, ме кан лешуар, ме кан бърди са леши ме професора, се пърндиш още вештир, еде те месаш, еде те të trajnohesh një të nko. Po me mund edhe me dëshirë gjithë shka arrijet, Masaro. Visar, a duhet të mësoj shumë që të bëhem futbolist i mirë? Normalisht, gjithë mendojnë se futbolistët nuk janë nxënës mirë, por kjo nuk është e vërtetë. Për të qenë një sportist i suksesshëm, ose gjithë shka në jetë për të qenë një suksesshëm, pa që të është që të kesh notat e mira në shkollë. Se e më e rretë. Qka do të ndryshonit nga shkolla dhe qka ju pëlqen më shumë? Shto bi smenil në uqilishte i shto saka është pojshi? Pa, në uqilishte në ke sakam družbata së drugarite i atmosferata. A edhe nështo shto bi možel dhe promenam e sistemot vë shkollotë, bide ki realno uqilishtetë në në priprema za realniot život. Mua më pëlqen shumë se shkollat më në fund janë nisën të punojm fizikisht dhe jo online. Por nuk më pëlqen fare se shkollat tona fokusojnë më shumë ti në dituri dhe shumë më pak në aftësi. Neve duhet ta kemi devatimin dhe kreativitetin si në programet shkollore. Visar, a mendon se mund të jenë pjesë e ekipit tënd? Natyrisht po, por pak duhet të rritesh, duhet të bësh trajnime. Sa më shumë që të mundesh dhe me koncentrim maksimal, gjithë shka mund të arrijet. Pa dyshim që mund të luash edhe në ekipin tonë. I da, ko astanu asë bërë za detskite prava, si të sme edhe në tim.